kruan kimet e Berisha. Ruaju, shqiptarët janë xheloz. Xhelozia si ndjenjë sekondarësh primitive dhe kur është patologjike, hyn tek sëmundjet mentale. Kur të duket se dikush po ta merr atë që është e jotja, e njeriu s'mund të jetë joti. Ti mund të çmendesh nga mërzia, por njeriu pron nuk bëhet. Edhe kur të thotë joti jam, ti dije se ta bën qefin, veç pse tingëllon bukur. Çdo gjë që tingëllon bukur është rren. Xhelozia e shqiptarëve nuk është racionale, nuk bazohet në asnjë fakt, është patologjike. Kolektivisht xhelozojnë pa asnjë arsye. E marrin me mend se janë të tradhtuar dhe u kry kjo punë. E di unë, syt po i tregojnë se më tradhton. Nuk është e habitshme që sot lexon 10 komente të meshkujve, edhe të femrave, që u duket normal dhe i mjaftueshëm për të vrarë motivi i xhelozisë. Sinqerisht e kanë. Xhelozia është armiku më i madh i shqiptarëve, jo që e duan partnerin, e duan veten aq shumë e duan veten. Për dashuri ndaj vetes, vrasin. Xhelozia e shqiptarëve ka karakteristika të veçanta folklorike, e lidhin me nderin familjar e kombëtar. Një vajzë në anën e dynjas nëse martohet me armikun. Ky këtu në Kosovë rre vajzën e vet, pa ndodh asgjë. Se kështu e ka mësu tradita. Është paranoj kolektive. Shqiptarët dyshojnë dhe vuajnë nga frika e mashtrimit. Sidomos kanë frikë nga mashtrimi i grave. Ky vend i rriti djemtë vet me frikë nga mashtrimi. Hapi syt mirë, mos i beso askujt. Shoku ta merr gruan, shoqja ta merr burrin. Gruaja e ka shtit dreqin shishe. Frikën nga gruaja e ka mbjell gruaja. Nana e mëson djalin e saj të mos i besojë kurrë gruas. E mëson edhe vajzën të dyshojë në burrin, por nëse e zbulon në pabesi, ta fal. Nëse dikush të mashtron, ti ke faj dhe ty ta humb burrërin. Gruaja shqiptare sot është në krizë, në mes të nevojës për të ndjerë e sigurt, e martuar, dhe nevojës për të qenë lirë njëkohësisht. Por liria për gratë është vetmia. Mënyra e jetës në Kosovë duket perëndimore, por shoqëria është primitive. Gratë kanë nevojë të tmerrshme të duken VIP, e burrat e kanë humbur rrugën mes dy civilizimeve. Njërin këmb në mes jetë e tjetrën nuk guxojnë ta lëshojnë në tokë. Se kalin e isa buletinit nuk guxon kush ta kalëroj. Mentaliteti i robit, pas derës fshihet një armik. Ruaju, derisa nuk rishkruhet edukata, derisa një nanë nuk e mëson një djalë të mos bëhet roje e moralit të tij sepse ti nuk bëhesh i pamoralshëm nëse dikush të tradhton. Derisa një mësuese mëson nxënësin se nëse dikush të mashtron nuk është faji yt, çka ke faj ti që dikush punon prapa shpinës tënde? Çdo ditë ora e parë mësimi duhet të jetë dashuria nuk zgjat për gjithmonë. Njeriu nuk mund të jetë pronë jotja, as ti nuk mund të jesh pronë askujt. Jeta mbi tokë ja nisi mbi lakmin, molla e ndaluar dhe u krijua mbi vrasjen e vëllezërve mes vete për xhelozi dhe pushtet. Xhelozia dhe akmarrja janë motivet kryesore të vrasjeve, nuk ndalen me ligj, por rrallohen me edukat. Nëse dikush të mashtron sipas traditës shqiptare, ti ke qenë butalla sepse njeriu dikushi dhe të Zotin askush nuk mund ta mashtroj. Post scriptum. Sindromi i Otellos është xhelozia paranojake që karakterizohet nga besimi absolutisht fals për pabesinë e partnerit. Ata që janë të obsesionuar nga iluzionet e tradhtisë, ata e arsyetojnë vrasjen e partnerit. Te Shakespeare-i, Otello e vrau Desdemonën sepse ishte i bindur se ajo e ka tradhtuar. Desdemona ishte i vetmi personazh i pafajshëm tek Otello. Pafajsi e korruptuar, njeriu më i rrezikuar sot është njeriu i pafajshëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.